ta themi pra më vonë. Atëre Floriana të fundit, fjalët e fundit. Dalë mos, dalë një sekond. E morë vesh apo luhet? Tani. Kjo është perë më. Mos ne hap tani se kemi edhe pjesë. Po ju mundoj hap, çuaj të thonë që hapë që të ta dim. Thon tani, unë po vetëm nuk kurse besoj shumë. Këto janë vërtet thashë themë të korridoreve politike. Po, po jo po dalin këto në këtë vend. Rama, Rama është duke menduar seriozisht që të caktoj Lulbashën president. Të vendit? Po. Në vend të Lirmetes? Po. Se tani në maj fillon në përzgjedhja, diti. Presidenti në Shqipëri me ato kompetenca që ka gjithë më mirë se ç'mund ta bëjë Lulbasha dhe Rama që nga gjeni pastaj. Unë mua mua kështu më thon. Nga çfarë ka gjetur kryetar partie që ja mbylli derën Sali Berishës, ja mbylli derën Lulibasha Sali Berishës. Ai atë derë të mbyllur e ka dhe vetë rire atë atje. Po, ai mund të rrit 30 vjet atje. Nuk e di sa do e bëj. E vërtet mund të jetë kjo thotë. Ore, unë po them, po ti ishe vërtet do ishte loj. Jo, pastaj e mbyllet vërtet ajo derë dhe e kemi mirë. Presidenti... Në këtë vënd, gjithë shka mund ndodhë, por, pikërisht prandaj, është e rëndësishme që ne ta luftojmë këtë gjë, të bashkohemi dhe të shkojmë drejt fitore, sepse ka ardhë momenti për demokratët. Ka ardhë momenti, thuaj, për të fituar. E, ka dhe një shkon rogozhin me jemi George Soros, apo në vjetë. Pra, edhe... Doktori e ka marrë sot Partinë Demokratike, realishtë, duke në mërë votat e gjithë, këtë që thështë... Politikisht po, elektoralisht po. Nuk të lëmë që ti themi dhe ne këto. Kemi gazetarë dhe s'kemi punë, as me doktorin, as me tjetën. Po këto e thonë vetë nga 20 herë, dhe kur njeri u gjithmonë thotë vetë një gje, duke sigur shi pas sigur të për këtë gje. Me shmë mirë të në elën ne, ta themi. Qartë. Tani unë ty të pyës, fare thjeshtë. Doktori e ka marrë, kjo është shumë e qartë, se është partia ti. Po sigurisht. Tani, a ndodhi kjo dhe mendimin e Amerikanëve, me të gjithë të luftën që bënë Amerikanët kundër me doktorit të gjithë, bam, bum, bam, bum, a ndihmuan dhe ata, se duke si kurit ata ndihmuan, duke si absurd, kjo po është vërtet. Në i famënyre dhjetë, sepse është gjithmonë roli i viktimës në gjdo shoqërinë e faktive të më Shqipëri, sa erë që dikush fillon të konsideroje si viktimë, duke o sërmuar nga më i forti, nga superficia, etj., gjithmonë ai në sytë publiku, dal nga dal, fillon dhe shihet me një sy tjetër. Pavarësisht se çfarë ka bërë, mund secili mund të bëjë mëkate, por kur del për shembull shteti më i fortë i botës, dhe godet personalisht, siç u godit për shembull Berisha në këtë rast, e para me non grata, e dyta i vë kryetarin de jure ja vë kundër, që i sigurisht këta e blen këtë. Po pra, Do të thënë, në një farë mënyrë ylli, unë them që kanë ndikuar dhe ajo, por, sigurisht që është një nga shumë faktorët. Unë mendoj që doktori të fiton të gjitha rastet, ylli, edhe sikur Amerikanët të qëndroni neutral, pas vendimit të non-gratës. Pra, nuk është puna se... Po, ata kanë dhe një dorë, pa tjetër, për të bërgjit për të sënde, ata kanë dhe një dorë. Kanë dhe një dorë, po. Një dorë të rëndësishme, e dhana. Një dorë të rëndësishme, po sigurisht që unë mendoj që doktori është... Edhe punë e vetë, punë. Është një figurë. Sigurisht. Një figurë papërsëritshme. Pse i dhanë një dorë? E hodhën një dorë. I dhanë një dorë, por ndërkohë tani janë disa duar tjera që pritet të shohim, se këto duar edhe këtu ka. Sigurisht. Duhet të ketë duar të tjera. Sigurisht. Se normalisht ylli për ta mbaruar, normalisht. Fakti që Lulbasha të jep dorëheqjen, por në fakt lë atje njerëz të tij dhe ju thotë, shiko, un po iki, po largohem. Po duket sikur ka një. Jo, un po largohem, po ju do bëni gjithçka që t'i nxini jetën fitusit. Unë tani po e them me fjalët e mia. Do t'ja nxini jetën deri në fund. Ka gjetur, dhe në këtë rast ka gjetur njerëz që me sa duket din ta bëjnë të punë, Ali Bea, i Bardhi, ku duhet se kush tjetër atje, dhe ata po kryen detyrën ylli. Tani a janë më amerikanët tu mbrapa që i pickojnë ve ata dhe i thon heci para ju se na keni ne. Këtu nuk e di. Ndoshta edhe mund mos jenë se tani kur dështon njeriu. Dhe nuk ka problem ti. Ja një sekond se do hyjmë zonja Garo. Mund t'i them dëgjora. Por që ju dëgjo, për të kuptuar thelbin, më fal Xheral, për të kuptuar thelbin, mos harrojmë, sepse koha është shumë e rëndësishme në politikë. Pra, stacionet elektorale janë shumë të rëndësishme për t'i futur në kohë dhe në hapësirë. Mos harrojmë që në qershorin e vitit që vjen apo jo, s'pam mos gaboj, apo kanë ndryshuar koha. Në prill apo në qershor? Pak më përpara mund. Zgjedhje lokale. Do të thënë brenda periudhës. Do të thënë le të themi një vit nga sot. 3 muajore po. Shtyhen pak më përpara ato, siç u bën në prill zgjedhje po. Po më duket se edhe ato vinë një kohë që të mos përkojnë me verën. Ashtu. Tani keni parasysh një vit ylli, një vit kohë, një vit kohë për një njerëz që s'bën asgjë, që është i papunë, është një kohë shumë e gjatë. Po një vit kohë për një parti politike që do të vinë në pushtet,
Dhe do fitoj zgjedhjet, ylli. Është një ditë, është dy ditë. Në kuptimin kohë elektorale, është një kohë tjetër, ëh? Pak. Është shumë pak, pra. Shumë pak. Tani un për ta diabolizuar me qëllim bisedën, them, a mos është kjo një tjetër kleshk si thos Floriana? Për të, për t'ia lënë pushtetin. Këta të hyjnë të përçarë, jo, këta të hyjnë prapë të përçarë në zgjedhjet e tjera? Po, e kemi thënë këtë dhe do. Marë, motori më i fortë me sa çna mëson manualet politike dhe jo vetëm, motori më i fortë i që shtyn përpara një human të arrijë një sukses të madh, qoftë kjo një shpikje në shkencë. Në të gjitha fushët e jetës, ylli më shumë se sa dashuria dhe pasioni, motori më i fortë që e shtyn këtë human të suksesshëm është inati, ylli. Kush është? Inati, inati. Sedra që ka doktorit, Sedra i madhe. Po, po, dhe këtu mund të hysh për shumë të shofësh burimin e vërtet të gjithë sukseseve që kanë shënjuar humanët të këtë planet, dhe të shofësh që në fakt, në themel, pra në piknisje juli, nuk ka qenë as dashuria, as pasioni. Mund të jenë ato, po janë për masë shumë të... Është një gjë. Nuk do të isha dakord me këtë. Po, po, jo, ta mbaroj. Nuk është dakord, nuk është dakord. Ta mbaroj. Se pasioni dhe dashuria mendon ndryshe. Mendoj që dashuria është në gjithçka. Në rregull, po, ja ta mbaroj. Unë nuk jam për debat. A dhe moshën kjo, janë pak më të afër dashurisë. Janë raste pafund. Nuk them dashuria s'ka moshë. Unë nuk jota po ato. S'ka, nuk ka po. Më fal, ta mbaroj, sepse nuk është gjëna që të ndërpritemi kështu. Unë nuk them që nuk ndikojnë dhe ato. Ndikojnë, po. Ato janë rrugës, patjetër, patjetër. Ora, edhe një gjë që kemi inat, më mëse tuar, mos loshë dashurosh. Gjikti gjë. U po them, piknisja. Ç'është Sedra e Saliberisë me ti? Ora, piknisja. Piknisja cila është më? Ora, ora pyetja është kjo. A do kthehej ndonjëherë Saliu sikur Luli mos e kishte? Jo. Mos e kishte goditur? Jo. Unë jam i bindur që jo. Po po. Sepse Saliu u shpall në gratën në çfarë muaji, më zotëria? A mund të më kujtoj dikush? U shpall në maj. Pasi mbaroi gjitha punët, zgjedhjet e gjitha. Atëherë çfarë tha Saliu? Do ta hedh në gjyq, tha, nuk gatrot partinë fare. Tani, sikur Luli, vlla, të mos ishe nënshtruar. Atyre. Gringove, dhe thoshe, zotri, gjeni një tjetër se unë se bëj. A ish njeriu që mua më ka kooptuar në politik, unë nuk e bëj. Dhe Luli këtu do ishe bërë lideri pa parë, po dhe bënde këtë, po e ka këshulluar gabim, po shumë si ka. E po s'ka dashë asë një vetë lideri. Të kalon të dhe pa kohë. Prit. Dhe pra... Luli, më thuaj pak, do nisej Saliu në këtë, do nisej Saliu në këtë kryqëzat? Ja, do të vinin këto zgjedhje, do vinin këto zgjedhje. Kush e ka shtyr Saliu? Pra, PD-ja do të kapte po atë rezultat. Ore, doktori që është Luli, pra Luli aty do dilte do. Po nuk ka rëndësi, doktori nuk do hyjë kur në betë. Atëre, mua nuk ka rëndësi fare se ku nisi, ka rëndësi se ku jemi. Ka rëndësi se ku jemi dhe ku po shkojmë. Ishtë fut politikës kjo, që më shiko këto ti të vajzë e re e pash me të gjitha. Mi, po, duhet ishtë fut politikës, vla. A mundem? Kjo ka... Sigurisht jam fut politikës, pa tjetër. Pra nda jam këtu. Po, pra, duhet e eqi këtë gjunë e drujtë, Floriana, duhet e jetë më troshë. Ja, ja. Se po vazhdoj me këtë gjuhë, ta e do të re. Me cilën gjuhë? Ti do ta djegësh atë. Po, nuk duhet të jetë kaq pozitive, duhet të fotë sa gjëra nga ndonjëherë të çmendon. Ti po kërkon ta largosh pa hyrë në politikë. Unë nuk mund të dal jashtë natyrës time. Unë nuk mund të dal jashtë natyrës time, megjithatë unë. Po nuk ta bën dot ajo atë gjuhë atë. I them. Se gazetare do punoj kjo. Pikërisht për këtë arsye jam këtu. Po nuk kemi në botën e anëgjeve. Për pozitivitet dhe për të treguar gjithashtu që sa kemi arritur është shumë. Floriana jam dakord, por nuk kemi. Ne do shkojmë drejt akoma më shumë. Nuk kemi në botën e anëgjeve. Dua të them që në botën ku ti po ku ti po hyn, po, është një botë, është një xhungël. Po më lë mua që të merrem. Po kjo është e qartë në këtë punë, ose kthete ne prapë në që ti e thash, në botën tonë. Jo, them dhe analizojmë me ne të vinë në botën tonë këtu. Po, ti po i thot ajde në botën tonë. Unë them, mundohu që erbasere ti jesh dhe pa krip, jo vetëm sheqere. Floriana, jo po, mos e kthe prapë në botën tonë, ishte kjo, në botën tonë ishte dhe nuk i doli. E mendoj dhe e besoj që Partia Demokratike ka patur nevoj për Sali Berishën, sepse Sali Berisha e ka dashur me shpirt Partinë Demokratike. Si se më ka shpirt, pa e ka krijuar? E ka krijuar dhe e ka dashur. A ishtë fëmija, si fëmija, e ka si fëmija? Pikërisht. Ndërkohë që ky nuk ka qenë rasti me Zotin Basha. Dhe kjo tregon shumë. E do më shumë se shkërzenin dhe... Prandaj mendoj që dashuria është formë shtys e gjithë shtajë. Dashuria është shtysa e parë. Dhe kjo dashuri e ka bërë që ta rrim deri këtu dhe që ta çoj prapë në fitore. Bravo. Tani... Si bravo, mo? Po kjo mendon më burë. Ore, e mendon. Po e besoj. Berisha është shprehur për këtë. Qose e beson është rënda. Tani të flasim dhe dy Arjan. Që do shkojmë fitore? Jo, kjo më jo. Arjan, qose e beson që ka shtyp dashuria doktorin.
Berisha dashuria për PD? Është shprehur për këtë. Nevoja, nevoja për PD, për dashuria. Tani, ja profesori, Arjan, profesori. Kur hyra në këtë betejë, tha, nuk hyra se isha i bindur që do fitonja. Po. Po isha i bindur që kam të drejtë. Për besimi në drejtësi e bëri që të arrij deri këtu ku ka arritur sot. Së dyti, keni parasysh që Berisha ka kaluar edhe një provë zjarri. Në the shtatën. E di më, e di, patjetër, patjetër. Ora dikush tjetër do të praktikosur fare më, jam dakord. Unë mbështet Arianin, mbështes qasjen e Arianit. Është hyrë natë apo jo? Dhe ajo që më ka bërë të hezitoj, ka qenë jo pak dhe ky rol, nëse Berisha do të kishte qenë pjesë e zgjedhjeve të qeshorit për kryetar partie, jam i sigurt që do t'i kishte dhënë një impuls edhe më tej kuvendit PD-s. Qeshorit do të kishte ku të referohet. Kur u zgjodh, rizgjodh Basha. A ti kishte hyrë atë në Berisha? Ishte futur që atëherë nga. Do ishte do duhej në dhe nuk do të ndikonte në përçarje.